ka trajtuar gjithë këto vendime gjykatash që ne po diskutojmë këtu dhe ka hartuar një ligj të ri që praktikisht i shmang këto vendime gjykatash. Që do të thotë, e ka në ligjin e ri që është miratuar pardje, Ruanda cilësohet vend i sigurt. Që do të thotë, vendimi gjykatës nuk ka më vlerë, sepse ne me këtë ligj e cilësojmë Ruandën vend të sigurt. E kanë orientuar ligjin që në qoftë se dikush shkon dhe e kërkon në gjykatë të ndalohet ose të vonohet procedura të tjera të mos i merret shumë në akselerat. Pra, kanë bërë disa modifikime të ligjit që e bëjnë në fakt në një farë mënyre të pamundur. E kanë pranuar që disa aspekte të ligjit shkelin drejtave të njerëzit, por i sugjerojnë gjykatës që për këto çështje mos të japi vendim ose ta interpretojnë në këtë lloj aspekti, për arsye se duhet miratuar ky ligj. Pra, i kanë konsultuar gjitha këto vendime dhe kanë arritur në këtë ligj të ri, po themi që i te i kalon vendimet. E kuptoj. Ti jeton atje, nuk e di prej sa vitesh tashmë, megjithatë ndonjë prej shqiptarëve që të kanë të kontaktuar apo me cilët ke folur përgjatë këtyre orëve të fundit, si e kanë parë, si e kanë pritur? Ato të paktën që janë në pritje të një përgjigje nga autoritetet britanike, nga Home Office apo nuk e di. Ka dy kategori, Denisa. Është një pjesë në fakt që unë i takoj shpesh, e faktikisht janë emigrantë paligjshëm dhe nuk janë të regjistruar fare. Ata nuk asë nuk ndikohen, sepse nuk ekzistojnë për paper sistemin britanik, por ka një shqetësim të madhë në komunitet për kategorinë e këtyre njerëzve që do të largohen. Për arsye se ka kaq shumë paqartësi siç ne po i diskutojmë këtu. Mos harrojmë që ka familje, ne nuk i dim si do funksionojnë procedurat, po themi mund të jetë një familje me 5-6 veta që është në pritje dhe ne nuk e dim nëse do zhvendosen gjithë për një herë apo mund të ketë varësisht procedurat dhe si do t'i zgjedhin ata njerëzit. Sepse në momentin që ata do vendosin të çojnë në Ruanda, 7 ditë para duhet të njoftojnë në bazë të ligjit që ti je përzgjedhur për të shkuar në Ruanda. Pastaj kanë 5 ditë përpara fluturimit të të njoftojnë sërish që tani ti ke 5 ditë kohë që do marrësh avionin. Dhe domethënë janë vendime shumë të shpejta dhe ka krijuar sigurisht që ka krijuar shqetësim tek emigrantët që janë po themi në pritje të një përgjigje. Të them edhe një prapashtesë me idenë që më njofto, po më kape atë ditë për të më dërguar në Ruanda pastaj? Është... Alternativë është edhe kjo? Pa tjetër, por është gjithsesi, për shkak edhe të gjithë tyre vendimeve gjykatave, gjithë vonesave dhe paqartësisë madhe të procedurës, ka bërë që njerëzit dhe fakt, sidomos që kategoria emigrantësh të jenë vërtet të shqetësuar. Por që nuk mund ta dim eksaktësisht sa është numri shqiptarëve. Ky është një problem që ndoshta më vonë nuk janë të regjistruar, sigurisht që mund të jenë shumë më shumë nga sa mendohet. Pyetja jote Denisa në fillim, nëse kjo është mënyra e duhur, ne sot do të them një statistikë që e nxora përpara bisedës që gjatë vitit 2024 për shembull, nga Shqipëria me gomonë në Angli deri në datën 21 prill kanë shkuar në janar vetëm një person, në shkurt 6 veta, në mars 9 veta dhe në deri në 21 prill 4 veta. Që do thotë në total 3 muaj 21 ditë 20 veta. Mirë, jo keq. Tani edhe me këto rregulla dhe frikën e Ruandës zakonisht drastike. Vetëm po them unë janari në vitit 2023 ne kemi pas 49. Në mars kemi pas 163, në prill 200. Që do thotë edhe kjo fushat ka ndikuar. Nuk është rastësi kjo rënje kaq drastike. Askush nuk do të shkojë në Angli për të përfunduar në Ruanda, megjithëse Ruanda është një vend i cilësuar i sigurt ka shteti britanik. Dakor, po të nisësh me ëndra për Britani dhe të përfundosh në Ruanda, është tjetër. Erblind, falenderoj shumë. Ishte kënaqësi që ishe me ne. Falenderoj edhe të orë ditën mbar. Mersi. Faleminderit. Dhe me këto informacione mbi këtë ligj që ka shkaktuar jo pak debate në Britani, por sigurisht edhe mes shqiptarëve, kemi ardhur në fund të ditarit të drekës. Ju kujtoj si gjithnjëse për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës, mund të informoheni duke klikuar në faqen tonë zyrtare në internet adysjen.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale dhe përmes rrjeteve tona sociale. Nesër në mesditë ritakohemi bashkë. Deri atëherë, mirupafshim.